Horoskopi vjetor 2024 zbuloni se çfarë ju pret. Shigjetari. Horoskopi vjetor 2024 për shenjën e shigjetarit sjell energji të shtuar dhe nevojën për të marrë vendime të rëndësishme si dhe një zhvillim të menduarit strategjik. Çdo hap këtë vit mund të mos jetë i rëndësishëm, ndaj analizoni me kujdes gjithçka që dëshironi të arrini. Nga krahu tjetër, largoni nga stresi i akumuluar dhe përpiqeni gjithmonë për lumturi dhe punësim. Gjithashtu, meqense jemi në punësim, do të vazhdojmë te bota profesionale dhe puna. Për shenjën tuaj zodiakale, Jupiteri, sunduesi juaj i planetit të fatit, ka hyrë tek dashi, prandaj përfundimisht jeni të zgjuar dhe dëshironi të keni ndryshime konkrete jo vetëm në punë, por dhe në të gjitha fushat tuaja jetësore. Sa kaq jeni të gatshëm për veprime të shpejta dhe të papritura, të cilat mund të ndryshojnë jetën, një cikël i cili do të zgjas deri në 16 maj dhe do të jetë e mundshme në gjitha rastet e pozicioneve pozitive, të cilat mund t'ju çojnë në një drejtim tjetër. Marsi është retrograd te binjakët tash 2 muaj. Aksidentalisht do të jetë kriza e partneritetit afarisë cila do të zjas, provoni shumë shka që mund të dëshironi të ndryshoni dhe për shkak të Marsit në fusha të shtata, shumë persona japin drejtën vetes dhe kritikojnë punën tuaj. Nga ana tjetër, kemi një herësh dhe në impresionin e gjërave cilat duhet bërë në një moment tjetër. Megjithatë, hyrja e Marsit duhet thënë se gaforia në vitin 2024 do të sjellë një lëvizje shumë të madhe dhe konkrete dhe zgjidhjen e konkrete të shumë situatave, kështu që bëni durim dhe qëndroni afër një shenje të gafores. Gjithashtu jeni në një ndër shenjat e horoskopit, shigjetarët, peshqit, binjakët dhe virgjëreshat nga 7 marsi, kur Saturni hyn te peshku dhe do të ketë ndryshime shumë të mëdha dhe mund të ketë ndryshime pozitive. Çdo lloj komunikimi vështirë për shkak të Marsit retrograd do të sjell një negocim në favorin tënd, ajo do të jetë diçka e pasuar në vitin 2024. Katër, në fakt, e cila do të zjasë deri në shkurt të vitit 2026 dhe do të përgatiteni për zhvillimin më të çmendur të ndryshimeve të vitit. Jupiteri tek Demi, 16 maj do sjell ndryshimin e botës astrale në fushën e së cilës ju punoni, andaj gjithmonë dhe më shumë do të keni gjasa të dëshironi të bëni ndryshime dhe situata të ndryshme. Jupiteri Demi në 16 maj do sjell nxjerrimin e punës dhe në fushën në cilën ju punoni, prandaj do të jetë diçka shumë e mirë të ka gjasa që të punoni me atë që ju dëshironi. Muaji korik dhe gusht në vitin 2024 do të jesh shumë të mira dhe do të kenë marrë të vendimeve afariste, sepse Venera do të jetë retrograd dhe po ashtu do të jetë momenti që do të dëshironi të ndroni punën. Por bota shëndetësore e kësaj shenje zodiakale thuhet se në gjysmën e parë të vitit është i pafavorshëm dhe nga ana energjike më së shumti, por dhe periudha e shkurtë do të jetë ose dhe prilli do të jetë shumë mirë për ta përballuar si situatë. Pa dashur të mos harojmë dhe Marsin tek binjakët, i cili përshtatet dhe tashmë ka disa diva dhe mund të ketë disa situata të cilat mund të kenë dhemshuri të ndryshme dhe keni mungesë energjie, ndërsa stresi ndikon në shëndetin tuaj. Kështu do të jetë deri në muajin mars. Në vitin e ardhshëm do duhet të kujdeseni më shumë për shëndetin tuaj dhe të ndryshoni atë shprehje që keni në mënyrë që t'ju interesojë dhe të kursehet më shumë drejt fitnessit, të ushqyerit ose të konsultoheni me një person i cili ju bën që të ndiheni mirë. Por do të flasim edhe për dashurinë e kësaj shenje. Përfitoni nga mundësitë e papritura, të cilat do të jenë në ndikimin e përpjekjes për të përfunduar gjithçka të rëndësishme deri në fund të majit. Pas kësaj do të jeni diçka në shumë të rëndësishme që duhet të them, patjetër është dhe koha dhe vullneti për gjëra të mëdha që nuk i mungon shenjës tuaj zodiakale. Nuk mundet që të mburesh në jetë pa patur sukses në periudhën e fundit që ju keni jetuar, e po kjo do të ndryshojë dhe yje do të mbështesin me përpjekjet tuaja. Kjo do të jetë një kohë shumë e mirë për të rifreskuar jetën e dashurisë dhe raportit të rinisë. Duhet të them gjithashtu një tjetër informacion që Marsi në fushën e sigurisë të shigjetarëve të martuar u sjell shumë situata të gabuara, debate dhe tensione. Ata do të jenë debate e sipër në lidhje me fjalët të cilat dikush aktualisht ka kohë nxjerrë që në vitin 2021 dhe deri në vitin 2024 vjen që të përsëritet të njëjtë gjë, prandaj të lutem qëndro i gatshëm para të gjithëve që t'u thoni atë që mendoni është këshilla jon për ju. Keni parasysh gjithashtu se Jupiteri ka hyrë te dashi dhe do të ketë romanca të shpejta, dashuri të lehta dhe njohje të reja. Në intervalin nga 25 dhjetori deri në 16 maj do të keni një rastërim në jetën tuaj, vera do të jetë stina e rikuperimit dhe fati ka përgatitur surpriza të ëmbla për ju. Disa ngjarje familjare patjetër që do të ndikojnë tek ju në 3 vitet e ardhshme, por situata do të normalizohet.